Izbe për të mos e quar në kushtetuese mandatin e deputetes Olta Gjaçka. Demokratët thonë se po minohen vendimet e drejtësisë, ndërsa socialistët i besojnë opinionit Venecias për të përcaktuar se kush ka të drejtë. Një kompleks qeveritar për akomodimin e institucioneve të shtetit është projekti i radhës i paraqitur nga kryeministri Edi Rama. Ai tha se këto institucione momentalisht punojnë në kushte jo të mira në godina të trashëguara nga komunizmi, të cilat kanë edhe kosto për mbajtje. Takimi i radhës mes kryenegociatorëve të dialogut Kosovë-Serbi me ndërmjetësuesin e Bashkimit Evropian po mbahen sot në Bruxelles. Vesnik Bislimi dhe Petar Petković do të kenë në fokus implementimin e marrëveshjeve të arritura. Bëhet e ditur se ata do të kenë takime veç-e-veç me ndërmjetësuesin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak. Detajet e reja dali në dritë nga atentati i dytë kundër Donald Trump, autori që ndroi fshehur pas një shkurëje për 12 orë duke pritur që ish presidenti të luante golf. Autoritetet po hetojnë nëse ka vepruar i vetëm, ndërsa konfirmohet e shkuara kriminale e tij. Europa është përfshirë nga moti i keq duke shkaktuar 18 viktima dhe mjaft dëme materiale. Gjendja e jashtëzakonshme është shpallur në Poloni, teksa janë prekur edhe Austria, Çekia dhe Rumania. Shem tani këtë lajme më të zgjeruara. Çështja Gjaçka vijon të jetë kryefjale diskursit politik në kuvendin e Shqipërisë. Edhe në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, demokratët dhe socialistët debatuan për këtë çështje ku opozita paralajmëroi një qëndrim më radikal në kuvendin e Shqipërisë, duke krijuar idenë se kohët e mosbindjes parlamentare mund të rikthehen. Forca kartonit të socialistëve për çështjen Gjaçka në seancën plenare mund të rikthejë kaosin në kuvend. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve, demokratët dhanë mesazhin e qartë se votimi kundër vendimit të gjykatës kushtetuese ka pamundësuar bashkëtesën ndërmjet majorancës dhe opozitës. Votimin e kishte të orientuar, mos bëni sikur e latë në dorën e deputetëve. E dinim 3 orë para se si do të silleshit, ca abstenime, ca kundër. Ishte orientuar grisja e vendimeve dhe shkelmimi i gjykatës kushtetuese. Po e përsëris, po minoni bashkëtesën me opozitën. Opozita ishte drejtuar drejtësisë. Ju nuk pyesni për vendimet e saj. Në mbledhje me dyert të mbyllura, socialistët vijuan të qëndronin ides se zgjidhjen e këtij konflikti do ta jap Komisioni Venecias, i cili do të këshillojë majorancën nëse vullneti i lirë i deputetëve për të votuar mund të tejkalojë detyrimin e zbatimit të vendimit të gjykatës kushtetuese. Natyrisht që kemi zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese duke çuar mandatin në seancë. Kemi përmbushur të gjithë detyrimin, ne besojmë se një opinion nga Komisioni Venecias do të na vlejë të gjithëve, sidomos në një situatë konflikti mes dy të drejtave, diskrecionit të deputetëve për të shprehur vullnetin e lirë në seancë dhe detyrimit për zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Në mbledhjen e konferencës së kryetarëve u miratua kalendari i punimeve të kuvendit, i cili parashikon zhvillimin e 3 seancave plenare, një të dedikuar për zgjedhësit dhe dy për veprimtarinë legjislative. Rikthehet në kuvend projekt ligji për studentët e mjekësisë, ndryshimet e miratuara nga qeveria ku studentët detyrohen të punojnë jo më 5, por 3 vite pas shkollës, kanë shkaktuar debate të ashpra në Komisionin e Ligjeve, e ndërsa socialistët deklaruan se ky projekt ligj vjen si detyrim ndaj vendimeve të gjykatës kushtetuese, demokratët ju kujtuan çështjen e deputetes Olta Gjaçka dhe qëndrimin me 2 standarde. Një tjetër vendim i gjykatës kushtetuese shkakton debat në kuvend. Kësa jere është aji për studentët e mjekësisë në Universitetin Publik. Në Komisionin Parlamentar të Ligjeve, opozita e cilësoj të padrejt, mbajtjen peng të diplomës dhe punën e detyruar, edhe deri në 3 vjetë të mjekëve të rinj. Por socialistët deklaruan se po zbatojnë vendimet detyruese të gjykatës kushtetuese. Ministria e Arsimit sjell një projekt ligj për të ndaluar studentëve të mjekësisë lëvizjen e lirë dhe për të detyruar që të rinj 5 vite. Ndërkohë që studentët kërkuan të kishin kushte më të mira, paga më të mira dhe nuk ishte ky mekanizmi i duhur që ata të qëndronin në Shqipëri. Gjykata kushtetuese tha, po, ti mund të vendosësh afat, por ky afat nuk mund të shkoj më shumë se 3 vjetë. Për sa kohë, gjykata kushtetuese, 11
në ndër 11 nene, vetëm për 2 ka konsiderata, ka vretje që nuk ka përputhje me kushtetutën, do të thotë që pjesa tjetër është në përputhje me kushtetutën. Por ky ishte një moment që opozita e shfrytëzoi për t'u treguar deputetëve socialistë po mbajnë qëndrime dy standarde ndaj gjykatës kushtetuese, institucioni që bën interpretimin final të ligjit themeltar të shtetit. Shembulli konkret sipas Enkelejt Alibeajt është rasti mandatit të deputetes Olta Gjaçka për të cilin parlamenti vendosi të mos zbatojë vendimin e kushtetueses, por të kërkojë opinionin e Komisionit të Venecias. Flasës sot për një zbatim të vendimit gjykatës kushtetuese është si të përmendësh litarin në shpinë e të varurit për të mos zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese për Olta Gjaçkën, për ta çuar para gjykatës kushtetuese, jo për ta dënuar. Jo për ta varur, jo për t'i hequr mandatin, po për ta shqyrtuar gjykata kushtetuese, ju e refuzuat. Unë e vlerësoj veprimin e kryetares kuvendit që e mbështet plotësisht për të kërkuar një opinion Venecia për këto çështje, dhe ky është vendimi dur në fakt dhe tregon maturi politike si dhe vullnet për të zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese. Është një tallje dhe fyerje dhe hipokrizi e madhe politike. Nuk mund të votoj një politik të qeverisë së Edi Ramës që rikthen edhe një herë punën e detyruar, sidomos për studentët. Ndërkohë projektligji për studentët e mjekësisë, nisë me Ministrisë së Arsimit, pritet të kalojë për miratim këtë të njëjtën në parlament. Sipas ndryshimeve të bëra pas vendimit të kushtetueses, studentët e vitit të parë detyrohen të punojnë jo më 5, por 3 vjet në atë dhe pas studimeve. Të rinjtë e viteve të dyta deri të katërta 2 vjet, ndërsa studentët e viteve të 5-ta dhe të 6-ta detyrohen të punojnë një vit pas shkollës. Socialistët kanë propozuar që këto ndryshime të hyjnë në fuqi vitin e ardhshëm akademik 2025-2026. 10 studio do të paraqesin projektet për ndërtimin e një kompleksi të madh qeveritar dhe zyra të reja për administratën. Kryeministri Rama u shpreh se është koha që institucionet duhet të jenë të denja dhe me standarde. Institucionet publike paguajnë disa miliona euro në vit qera për të ushtruar aktivitetin e tyre në mjedise që janë largë skenit të denja për ambicien ton të Shqipërisë 2030, janë largë skenit të denja për atë që ka meritojnë qytetarët të cilët shërbejnë në këto institucione, janë lartë si të denja një sër institucionesh që vazhdojnë ushtrojnë aktivitetin e tyre në godinat cilat nuk kanë absolutisht asnjë lloj vlere të asnjë natyre. Jo vetëm që nuk kanë asnjë vlerë arkitektonike, por paraqesin edhe probleme të vazhdueshme mirëmbajtje si rezultat i të qenit godina të vjetra të trashëguara nga periudha komuniste. Sot, arkitektët janë thirrur të na ofrojnë idet dhe projektet e tyre për të na dhënë mundësinë që të ndërtojmë një kompleks të madh qeveritar i cili do të akomodoj një numër të konsiderueshëm institucionesh, dhe nga tjetër edhe një tjetër godinë publike ku do të akomodohen të tjera institucione që janë sot në nevojë të madhe për të pasur një vend të denjë për të gjitha kërkesat e tyre. Ajo që do të ndodhë fal agjencisë në fjalë, pra Korporatës Shqiptare të Investimeve, është që shteti nuk do të dorëzoj më prona ashtu si që ka dorëzuar në të shkuar në tek privatët, por do të futet një rol po aq aktiv si përfaqësues i pronës vetë përmes AIC-s për të nxjerrë nga shfrytëzimi i pronave publike të mira publike dhe natyrisht edhe për të nxjerrë përfitime financiare për vetë shtetin që do të shërbejnë për investime të mëtejshme.
Nga banesa ku po vuan në arrestin në shtëpi e Marber Maltezi, holdi akuzan ndaj SPAK se kanë gënyer në akt akuzën që kanë marrë të pandehur atë vetë dekreun e Partisë Demokratike Sali Berishën. Në një deklaratë për mediat, Maltezi pohoi se SPAK ka gënyer në akt akuzë dhe i cilëson ata si shërbyes Edi Ramës. Qysh në faqen 3 kanë bërë një shënim koment politik, me të cilin thonë, ja Marber Maltezi shfaqet si një person i pushtetshëm, por në asnjë pjesë të akt akuzës nuk kanë asnjë dokument, asnjë letër të ja Marber Maltezit në asnjë nga institucionet e shtetit shqiptar deri në 2009 që kanë mbaruar procesi. Interesante është që në asnjë nga faqet e akuzës nuk ka asnjë dëshmi, nuk del asnjë njerëz që thotë që Sali Berisha apo ja Marber Maltezi ka bërë presion për çfarëdo lloj gjëje. Unë jam një në 510.000 shqiptarë të cilve i është kthyer toka e vjedhur pa drejtësisht nga shteti komunist shqiptar. Më shkthyer më pak se 1%, vetëm 410 metra. Por unë jam i burgosur politik sepse kshu ka urdhëruar Edi Rama dhe falangat e Sorosit në drejtësi. Pse gënjeu SPAK-u pra? Pse tha SPAK-u që janë bërë shpejt kur procesi i kthimit pronës ka marrë 12 vjet, ndërsa privatizimi për mbi 4 vjet. Çfarë hallit i madh i shtyu këto prokuror shërbyes të Edi Ramës të gënjehen? SPAK ka nisur një hetim për dekonspirim të operacionit të ekzekutimit të masave të sigurisë për dosjen Çopja. Në filtr po kalojnë agjentë policisë e Elbasanit dhe dëbros kombëtare të hetimit, të cilët kanë qenë në terren për të kryer arrestimet. Burimet bëjnë të ditur se për llogari të hetimit janë sekuestruar disa aparate telefonike të punonjësve të policisë, mes të cilëve edhe të drejtorit të drejtorisë vendore të policisë Elbasanit, drejtues Ilir Prodhës. Por nuk ka të dhëna konkrete nëse SPAK ka zbuluar dhe konspiruesin që dyshohet se ka njoftuar personat të dyshuar për aktivitetet kriminale dhe që i kanë shpëtuar arrestimeve disa javë më parë. Euro ka arritur një minimum të ri historik duke vjuar rënjen edhe motej, si pas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, moneda europiane në shtator është zhvlerësuar më shumë duke mos e arritur më nivelin e 100 lekve. Në blerje kjo monedë po këmbehet për 98.94 lek, ndërsa në shitje 99.63 lek. Të dhëna të cilat tregojnë se në tregun valutor mund të ketë një rënje edhe më të ndjeshme. Ndonë se një vit më parë, Banka e Shqipërisë kreu ndërhyrje konkrete dhe direkte në tregun valutor me qëllim stabilizimin e kursit këmbimit, deri më tani nuk është lajmëruar për një lëvizje të tillë. Nga ana tjetër, në të njëjtën situatë ndodhen edhe monedat e tjera kryesore si dollari amerikan, paundi britanik apo franga zvicerane. 70% e nxënësve që përfundojnë arsimin e mesëm profesional punësohen, ndërsa 30% ndjekin studimet e larta. Këto shifra duket se po tërheqin gjithnjë e më shumë nxënës të regjistrohen në shkollën e mesme profesionale të Fierit, e cila këtë vit shkollor ka regjistruar 40% të nxënësve që përfunduan arsimin nënvjeçar. Të kesh një profesion që ka kërkesa të larta në tregun e punës dhe natyrisht edhe një pagesë të mirë, duket se po josh më shumë nxënësit që mbaruan klasën e 9 në qytetin e Fierit. Këtë trend të preferencave të këtyre nxënësve e konfirmojnë edhe regjistrimet në shkollën e vetme profesionale të Fierit, Petro Sota. Shkolla e mesme profesionale Petro Sota, vitin shkollor 2024-2025, e ka nisur me një numër më të madh nxënësish për klasat e 10-ta. Deri më sot janë regjistruar rreth 230 nxënës në 6 drejtimet që ofron kjo shkollë. Drejtimet që ofrohen janë drejtimet të cilat sot i kërkon tregu i punës. Dhe pikërisht është drejtimi TIK, Teknologji Informacion dhe Komunikimi, ku si vjet kemi të regjistruar një numër të madh vajzash, është elektroteknik, mekanik, shërbim mjetesh transporti, kërkim shpinë shfrytëzim naftë, gaz dhe ujë dhe termohidraulik. Vjet ka pasur rreth 200, pra ndërsa si vjet ka 230 në klasë të 10. Deri në fund të muajit shtator, që është edhe afati fundit për regjistrimet në shkollat e mesme profesionale, numri i nxënësve të rinj të regjistruar pritet të shkojë deri në 250. Dhe krahasuar me numrin total të nxënësve që përfunduan arsimin nëntëvjeçar në Fier, rezulton se afërsisht 40% e tyre kanë zgjedhur arsimin e mesëm profesional. Su
suhia Boris ka shkaktuar të paktën 18 viktime në 4 shtete europiane, Polonia, Austri, Rumani dhe Çeki, por numri mund të rritet edhe më shumë në ditët në vazhdim, pasi shumë persona konsiderohen të humbur. Polonia shpalli gjendje në jashtëzakonshme prej katastrofave pas përmbytjeve të mëdha që përfshin zonat të shumta të vendit. Kryeministri Polak Donald Tusk premtoi ndihmë për zonat e përmbytura 240 milion euro, ndërsa Austria ka caktuar 300 milion euro për zonat e përmbytura, shumë që mund të rritet në rast se do të jetë nevoja. Në pjesët tëra të zonës së madhe të katastrofës, janë ende në ujë mijëra kilometra tokë. Rrugët dhe fushat janë përmbytur, bodrumet dhe shtëpit janë zhytur në ujë, digat dhe pritat janë shkatëruar pjesërisht, edhe pse në orët e fundit ka pasur një tërheqje të ujërave për shkak të ndalimit të rreshjeve, meteorologët kanë parashikuar rikthim të shiut, çka mund të përkeqësojë sërish gjendjen. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë është rikthyer sot në Bruksel në një takim mes krye negociatorëve. Besnik Bislimi dhe Petar Petković janë Bruksel, ndërsa ende nuk dihet nëse do të ketë një takim trepalësh me ndërmjetësimin e Miroslav Lajçak. Tema e diskutimit është gjetja e një rrugë e përpara në procesin e dialogut, me fokus të veçantë zbatimin e marrëveshjes së normalizimit të marrëdhënieve. Megjithatë, pritet të flitet edhe për zhvillimet e fundit lidhur me këtë proces, ka ardhur edhe një porosi nga Shtetet e Bashkuara. Departamenti Amerikan i Shtetit tha për Radion Europa e Lirë se ardhmja e Kosovës dhe Serbisë është në institucionet e Bashkimit Evropian dhe se dialogu mes tyre është e vetmja rrugë përpara. Washingtoni nuk ka komentuar kushtet apo kërcënimet e fundit të lëshuara nga presidenti serb Aleksandar Vučić. Detajet të reja dalin në dritë nga atentati i dytë kundër Donald Trump, autori e qëndroi i fshehur pas një shkurreje për 12 orë, duke pritur që ish presidenti të luaj golf. Autoritetet po hetojnë nëse ka vepruar i vetëm, ndërsa konfirmohet e shkuara kriminale e tij. Qëndroi për rreth 12 orë i fshehur pas një shkurreje. Ryan Ruth po shpresonte që Donald Trump të shkonte në atë zonë për të luajtur golf që më pas ta vriste. Ky është një detaj që ka dalë në hetimin e FBI mbi atentatin e dytë kundër ish presidentit, që duket se do të konfirmoj pistën e improvizimit nga ana një personi të paqëndrueshëm mendërisht. What's your name, boss? Ryan? Ne e shqyrtojmë këtë me shumë seriozitet dhe jemi të përkushtuar për të gjetur përgjigjet e nevojshme. Se çfarë çoi në këtë zhvillim? Ish presidenti ishte në gropën e 5 të fushës së golfit, një zonë ngjitur me rrugët e frekuentuara pranë aeroportit ndërkombëtar Palm Beach, kur një pjesëtar i mbrojtjes së tij vuri re një gryk arme që dilte nga shkurret afër vrimës së 6. Trump, i cili u evakuoi pa dëmtuar, tregoi se kishte dëgjuar ndoshta 4 ose 5 të shtëna në një distancë të afërt. Drejtuesit e FBI, shërbimit sekret dhe agjencive të tjera ligj zbatuese garantojnë se autori do të përballet me drejtësinë. Ryan Wesley Ruth, që u arrestua pa kilometra nga tentativa e tij për arratisje, doli para një gjykate amerikane. Drejtësia i shqiptoi atij dy akuza federale për fshirë posedim të paligjshëm arme, përveç akuzës për atentatin kundër Trump. Autoritetet konfirmojnë se ai ka një historik të gjatë kriminal në Karolinën e Veriut. Në rrjetet sociale është një kritik i zëshëm i ish-presidentit dhe një mbështetës i Ukrainës. Ne po kontrollojmë se çfarë ai ka publikuar dhe çdo kërkim që ka bërë online. CNN shkruan se autori ishte një lloj luftëtari tastiere për shkak të postimeve që publikonte në rrjetet sociale. Kryesisht përdorte Twitter, që tani njihet si X, ku disa ditë përpara se Rusia të niste luftën shkruante: "Jam gati të shkoj në Ukrainë për të luftuar dhe të vdes atje." Në një publikim tjetër i premtonte Zelenskit se mund t'i siguronte me mirat civil për ju bashkuar luftës. Agjentët amerikan aktualisht po analizojnë armën që posedonte, dy kamerat, çantën dhe sendet e tjera që la pas në skenën e ngjarjes. Ajo që mbetet ende pa përcaktuar është nëse Ruth veproi vetëm. Autoritetet konfirmojnë se gjithçka do të zbulohet, nëse ai ka qenë pjesë e ndonjë plani më të madh konspiracioni. We'll be right back.
We'll be right back.